Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Tio Tego, si do i shish me kluf apo kluf? Tego kluf për vete, Tego se hym po kluf, se klufo. Kluf kare. Tregoja çift tatuazhin të kepës. Era gram s'ke turp tani bu. Tregoja çik shumë me stil. A do ti? Duke ti do ta shoh. Duke ti do shoh, do ta shoh. Jo kebe. Tregoja çik shumë me stil. Shi si e shef Tego, ka i shikim, shi që shikimi po grandes më rëmë shpije me imagjinata. Ai ka vlla, ai ka. Jo, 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 për shaka, po për shaka jam të shpif, më për të shpif, kot pa lidhje, o Tego. Po të shpif e zëmë të shpif. Çka ka djali? re? O të menu shishi të dytë, po shoh njëri tjetën, që po bëjnë dore? Diq, Ty, ty. mu ma ka ende, shifte pësqirin këtu. A ti thua të hakarin, do ma japësh. Po Tego, jo më si më sik, për zo po bëjmë shaka zemra, po. Po tani tje, ata kare me le, që rritë e bore minutat e ves në qave kare, zemra rri. Po që i rëpë të për, ke i shinë një të me. Ty o vlla, po të shikon ty ai. Po mirë për zemra, a mu po më shiko pa kare? Ty ai. Që Ka vënë sy. ku? O, bo, bo çat bëj kebe. Shuku të ati botë gjest të shpirt. Para se s'ka gjë se një të puthur të të dha, bur, mos bëj kot tani gjë. Tego, Tego. Tego, o Tego, e merre edhe këtin. Mm. Ku do e puthësh Tego? Ku? A ja puth, a i kishe bo Tego slap mbyll thë grande? Se ku nuk do ti kebe. Edhe ty edhe Tego bashkë. E, mu ma karin të. E atë dua o shpirt. Ata dua do. O kebe, nuk e kap do ta goja këtëre. Jo, ka për ti ka bytha. Pal karin. Që du më bëjtë më Tego? Mu të më malo fajnë o... Ika, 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 Ja, ja, ika. ja, ja, fajnë e kam vetë, për zoti kam faj vetë. Ja, e kam unë fajnë. Re, po rritë më re loja bër. Ja, zemër, për që ke morë këtë huq të keq. Iga, iga. A, pra, bërë, që ka zemër. Po Tego thot fletë si grandës, po çka ka fletë po tani. Ta ka pa vetë. Me shpirt grande, me shpirt grande të kishe kthyer mbrapsht Tego, ta kish qatë tap në sumës. Edhe ty. Mu ma karin të. Të dy të dua, edhe ty edhe Tego. O kebe, të pëlqen llapa mu në byth? Të pëlqen ta lopim byth? Ne, si të fol me këtë byth ngjitësin këtu. Si me këtë fol me keben e me këtë. re. Tego e di, më ka thënë që i pëlqen. Qa kurve që je, shiko qa kurve që je. O Milena, o Samra. Ua, Tego me vërtet. Faleminderit shumë Olsi. Olsi Tego na ore ka depilu me trupin. Ka depilu trupin kohë më durët, apo jo? Jo, e po rri o Tego, për zoti rri. A, dhe më zëve ti që s'ke thonë, që s'ke thonë për mu të bërë shaka o bërë. A më thesh parë je varikarin që nga Tani trolli. bëjmë do i shaka, pastaj do trashet muhabeti, pastaj ku mund ta Po di. jo, e zemra, s'kam të mu trash o burë, ti vetëm që se të me e trash ti. Po jo, ore ç'a thua? Pa, ha, pra zemra, bëjmë shaka, bërë, mos u bësh robi bezdisshëm. E, bëni like, o goca, bëni pak like, e, c, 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 Po, bërë, na c. bëni si like, i shifsha jetën. Na bëni edhe çik follow, kush nuk ka follow, mos është adresë e re, o çu. Goca. Është adresë e re. Po bëni like, o burë, po bëni like, o burë, se kemi orë tu. Bëni follow kush nuk më Po ka. mu shkërdhef Tegun në byth. Mos ja fusni këtë po. Vesh ti e vlla në byth. Bashkë me grandën. Të E, bëni partu. te gush ri urt, ta futa karën goj. Ri urt me mua. Ku moj kara kurv. Re, Do të futa në byth. Ta futa pultin moj kara kurve vogël. Shi, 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 Tego t'u ja hull me kunjë që ta futa karin. Moj Si që kara. si. Tego, Qirsi Grandes. Kebja. Qirsi Grandes. Red Hood, Ja, kemi është të më vesh se të zem sakate. për A ta mora për keqen, a bon Nika, ika, ika, ika? Unë s'jam bythqirë si puna jote zemra, të bësh tu çestësh. Apo ja? Që më bëj shaka buramana. Apo zemra. Ngelet qefi me mua ty. Goca, bëni një like dhe një follow, hec. Lojë fundit edhe i kam. Ja, ja, rrë zemra, rrë. I ka para të zotika se vajti ora 12. Po që lidhe ka pa punje? Më falni o çuna do bëj. Do të vetë të bëj pak shurrën. Qa ke moj kurv? Kur qa të pickoj? O, bo, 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 qenë dyshe treshe atje. I futu dhe ti qio dhe ti mata. Futu dhe ti, kebe. Edhe Po ti the o kar, ti the po qenë dyshe treshe, i ti po e katëshe. ik dhe ti atje futu. Ina, fala brava. Bo, bo, bo. O, zoti ma! Ah! Ah! Tego pyes një qitësi. Ashtë si të bështyr, para kurratit. Qa be. O kebe, më vjen pak bytha. Do vish ta fërkosh pak. Ta fërk... Ta fërkoj me bythën e Tegos, bythën tate. Mirë zemra. Përkoja kebe, dhe s'ka ndonjë gjë të keqe. Përkoja apo? Çu na na ekrani. Grande, συνέχισε λίγο, σε παρακαλώ. Πειρακτήρης λίγο. E, e, o kebe, nuk di qa të më tha në greqisht ai. Të të degeneroj. Nuk flet për mua e gjo të keq as greqisht as se e din Tego përfundimin bëse. E din përfundimin. U qa të tha? U qa të tha Rimi. të gush? Mos provokoj njerëzit e tjere, bythqir bjond. Riut bythqir sheuras. Po ta kangoj. Riut. Me, me pushtat e lavës. Më flet me Oriana këtu, ore, kurve. Mër byth në gjithë. Tu ka një gjithë kari me bythën. Nuk ndahet më. Ty? Qa të kanë gjithë byth? Qif Tego në byth. Qif ty tegua. Bythqira, dy bythqira jeni. E bythqiri fsheuras. I dropsh. Ika, ika, ika. Qa the, re? Qa the? Qa the të vdekt familja, mu më thu, mu më shan nga rëp më të vdekt fisi? Qa? Pallkari. Nuk e të folë mërë. Pallkari. Bje me dorë tani se ja që lartë duart? O të qifsha familjen, se jam të njerë barë me të qifsha, re. E, i bje me dorë, o cuna, e, e shikoni, i bje me dorë. Gëmë të të më ma të gjyshin. Hajde të bëjmë lojë bashkë, hajde. Bëni like. Qifsha racën ka një zë. E, ce, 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 like, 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 like. Qa më shof kështu? E di që jam e bukur. E kemi herë të resht çuna, se ka 21 fitore, ec! Po qesh kurva. Jam të menu, jam të menu. Tu menu, tu menu, të e pa tu menu, që janë, ra. Si ka mundësi, se ma është, mos është montazh. Herë tresh, herë tresh, herë tresh, herë tresh! O Milena, se mos është montazh. O zemra! Shi, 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 një fort bythqire. E riurt. Se ta kapa bythqire me thojnë, ta kapa këshu. Po mirë, mirë, ashtu e kam. Ma mirë thu e kam të vogël, as nga së më më, se mi thonë e kam të madh, nuk shitet më. Bythqiri, do të qihet. Ma mirë thu i kam Vete unë të madhe, nuk vete, unë e dua ta ketë të trash, o zemra. Jo, nuk kam të ho. Unë e kam të Futem ho. bythash, e atë futem gol. Ora të kut, faleminderit shumë. Shpirë. Nëse ju pëlqen video, mos harroni bëni like dhe subscribe. Tek familja. Dhe këty o shpirë. Kot mroj. Më kopil. Më Nga më kopil. kopil. E, i urë. E, më kopil i vogël. Ordiner. Bythqir kopil. Bythqir litesh. Ush? O, kari. Shtu desht, më kari, shtu desht. Shtu desht. Shtu I vënë një desht. desht. Po, Hive në një lopë sonde. Më një shi lopën, sa të shi... Me shi edhe. Qa kemë në tegun. Më një shi be. lopën, sa të shi tegun. Oke be. Sa Hajde, herë më. fut gishtin go, sa herë fut gishtin byth. Po, nuk je të fol me atë rëpshire, qa, qa ke pa ti këne, mos, mos bo pyetje e shokut atë ashtu, mërës. Rri mirë të shmë, sa qa e kare. Hiva fisi, riu. E kemi herë dy grupi që ka një fitore. Po nuk ka Sina, Sina. Duhet me ditë me fol edhe me bythqira, duhet me gjithë, duhet me bo me e kuptu bythqira, s'hap hykë. I keni Kemi herë dysh, i ku shumë kurva. E kemi herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. U tortur. Grazie sa më, më rëmë shpia. O Sina, ku vajte? Po, po ka doreza i ku vajti. Më rëmë shpia, o Milena, o shpia. E kemi herë dysh o grupi! Po po i ku shumë bythqiri. Po me grek shihesh o granda apo me shqiptar? Vetëm me shqiptar, fiksimi, e- fiksimi im është. Po shqiptarët shi fort, shi tamam, jo grekët, grekët janë bythqira, apo jo? Normale. Po e ktheva bythën unë do më do më nisi kebja në private karin, nuk dua unë. Se do ta shurojt me bythën Pa time. kam karin e vogël unë zemra, nuk jam unë. S'kam S'ka gjë. kam. Ja sa çak moku, ku të zebi, sa çak moku. S'ke që do, s'hym pun karin. S'ka gjë, s'ka gjë. Snipe, kemi snipe, kemi dorez, a kemi dorez. O Red Hood, ke dorez o shpirt. Kjo se ki hadi, kjo, kjo, kush ka dorez? Jo këtë e zemra, jo këtë. Dorez dua. Po po ka 21 fitore. Kush do t'i marrë fitoret? 21 fitore në rëp shtirë. Kush do t'i marrë fitoret? Ju lutem! Se ka për të i morë bythqirin në fund, o dorez me rëp shpia. O dorez me rëp shpia. E Artur Mreza, o Milena, o shpia. Snipe! S'kem. Snipe, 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 snipe! Snipe të karim. E këtë vogël A tham. bythqir muti. O Red Hood, faleminderit shumë o shpirt. Vari kars. Vari karse. Po a paruke ke bo ashtu o kar? Kush e bythqire ti? Ishte të bo shurrën. Të bo shurrën në konë. Apo Jo, ulesh, apo ulem. Shaka. Do lozësh. Ah. It's been like. Shi bllokoj zonën pallakare, dhe të pjerë të udhëj, ka shku të udhëj, shi e rëm, të udhëj në banjë, Sikur ti dalin bolet, o Shurrën po kar, bej, o prostitu, o prostitute, shurrën po bej. të udhëj jerë e kar. Shi e rëm, për ne ke ullë zonën si e të pjerë. E pyll qira, apo s'dhjetë shpejt e shpejt, sa e ke tap në thumës. 5 sekonda punë, u shllup, i shllung, i shllung mund ta qitë fshi me sumë se ec. Që të bëjmë me gjinë, bo kaps. Sa është shpella e Dragobisë aty me fishkëllyt, kthehet fishkëllima mrapsht, ti bosh një herë fort i bërtasësh, një herë në sumë. O, milet! Kthehet zoni mrapsht. I riur, të qifsha bythën, riur, të shurën po Ma bej. ka gjërën, gjithë rapsh. Ra. Ah? O, kanë, o. Se të bënë punë të mirë që bërë. E, bytë qire. Qifsha fisin. Ti si kemi haka e gjërë, bytë qire. Fis dere, o fis dere. Ju kam mësu të fol me suadën ky kari. Matër e pëshirën që kalo kalamoj të rrugëve. Unë s'kam dashnore o kar, me mu flit tamam. Edhe ti të rrugëve nuk je. Po ma mirë të rri vetë rrugëve se të lej kalamojt. Mobeti tjetër është ajo tani. Të bëjmë. Ju fshirë. Si s'djezori erë më kar. Kam bo magji që i vogël të. Ai, po a mo në mreza, na foli çik për veten, ku të zebe. Me ty, me ty të flas për veten, ec. Po. Si që puna që u bone kështu? Si? Si që puna, në trego. Se ça kam? Një princezë jam o shpirt, një Po, po, queen. në mën, në mën. Si që puna që u bone kështu? Nuk të intereson, nuk do flas me ty tani për mua, ec. Foli lojës. Na bëni like, na bëni like, na bëni like zemra, bëni like. Princesha mamit, apo e babit. S'ka mund të t'i kapëm këtë macën. Red Hood, faleminderit shumë. Këtë macën, ju lutem, këtë macën të kapëm. Këtë, i këtë për galeri, na, këtë, këtë. Ec, ec. E kanë, e kanë mallkuqe të vogël, mos e bëfsh pikën e hajrit. Ti pse u je bërë kështu? Si më bë? Si pidhi plakës tënde. Bythqir, Ah, ka të më thu mu bythqir. Hm, bythqir i vogël. Bythqir, që bo. A s'ke fajt e ti mirë e bë. S'ke fajt. Kush ka faj? Ti. Edhe për qa? Për ç, për çfarë po them? A është e vërtet se kur të kanë pyet i vogël, të kanë thonë që do bësh kur të rritesh, ke thonë që do bëhem bythqir. Jo thash, do bëhem bythqir i fshehura si punë e kebës. E, mos, mos u tall me muza. Mos u tall me muza. Po të flas tamam. Për zotin, të kisha parë ëndër. Prandaj, Po që të desh më karë, që të desh? Që të desh më zëmë? Naj, kush do t'i prish ato fitoret kurvës? Elena, o shpirt. O Elena. Mo Artur. S'kemi një snipe. 22 fitore, o shoku, me traf ky bythqiri, qia, rënd, turp i zotit, turp, turp. Vetëm po më bëni në një për i notë. O pilot, o Milena, o shpirt, o Artur. Blondi një snipe! Jaran. A sa të mirë jeni. Kemi një snipe! Një pistolet është! Ua! A morim një tjetër, prit morim një tjetër. Mos fut tjetër se i ka unë. Jo, jo, okej, okej. Te gushi ku vajti? Po pse s'ma Do los do bëni like o çuna goca bëni like e e e bëni like si mbylla komentat për zotin. Hmm. E, po deshe me të prezentu me një ca tipa. Nuk dua unë. Që janë të vdek për pjesë, për zotin. Edhe ti them prezentim me ty, me gjasë me ti e shoqja ime. A një gjore kare. Me tigrin. Ta futa karë në gojë, ec. E kemi herë tresh o grupi, ec, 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 një ec. O Milena. Po kjo goca italiane. Sa karë është. E, po si... Po, a je depilu me lazer o mreza këtë me të pyet, a ke lesh në byth? Ti e ke lesh në byth. Po leshi për burra. Ti je vari karse. E ke lesh në byth. Si do ta lopi bythën tënde? Të qifsha familje. Hërë, pëshirë. Po që, po që duhet ty me folë shumë për mua, rrët kare. O bythir, o prostituta, mos fol kështu. Si vas mos ha Hërë, pëshirë. Një qaqa. Kush të ka mësu ti me folë shumë karë me mu? Se kush je ti? Rina përshëndetje. Kush je ti o shpirt? Kush je? Kush je o kurve? Me folë shumë. Kush je ti? Bo çuni mirë, o karë, sillu mirë. Ti beu bythqiri mirë, edhe do sillem mirë edhe unë. Shazivë. Qifsha familje, s'ke fajde. Vdekur ta qifsha unë. Ri urt me fall çokarin. Ec, se karin tim nuk ta jap. A s'ke fajte, jo, që është kjo rëpshirë kështu më më? Ti ke ti, brek ti ke larë se vjen era mut. Bythën e lanë me qime. E di sepse aty që ke qimet e bythja kap mut, o bidrops, o bromokopile. Qifsha familje, po suma kur vjet latë më qifsha rëtë, nuk është si Ti nuk suma e lanë, o vromjar. Nuk e lanë, je të ka në rrugëve. Mërë, E lanë rëtë. Ti e S'ke fajte, jo. pastron me dorën edhe pastaj vin erë. Po qifsha familje. Vete ben mutin, O kar, ti mutin e pari i qive motrën e fute gishtin të hunët e krujtë dhe preke parukët. I ke gjithë qyra parukët, o palkari. O qura, o qurash. Po ti më rëpë qire fute këtu të e krujt, pa, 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 sht, ja vejër tek me stil. Gjasë se pa kush. Tash e unë, kur kruam bythën ti me gishtin edhe kap e fut në gojë. Ti dhe rëpë. Zhulc. Ec, prjashta vromjar. Kar. Skopidhje. O pushti, o pusht. Ore pusht. Ju se përshëndet. E, jeni zivën këti pro, E prostitutë. ti ise pushti re malaga, ise pushti. Byth palar. Ore pusht. Normal, Më më mirë, më mirë pusht pa bythqiri fsheuras, ha karin fsheuras. Mund ta shi familjen pjë. Ta hi unë atë. Një kur të vdesi, ta shi familjen dhe kur të vdesi. Ta hi më të O mirë. baba, ta hi o më të mirë. zemra. S'kem një sniper, bo, Bravo, një çuna, zgjoni, se na rref bromokopia. Ta ka mallku nonën kur ke qenë shtatzan ti o kart ka thonë mos e bof hajrit. Edhe unë e futa karin Mos e bof pikën e hajrit. Ta kanë mallku nonën shtatzani o qifsha rap. Unë, Ja. Ja mallkimi, ja. Ta ka mallku nonën kur ke qenë shtatzan, kur ke qenë shtatzan me ty ta kanë mallku. Ja konkluzioni mallkimit. Qifsha rap, Nice. byth qirë. Edhe kur kanë ngel shtatzan me ty nona jote e ka e kanë përdhunu me violencë, me Edhe unë- buizëm. Edhe Edhe unë, ke dalë ti, pa ne ke dalë ti kështu. edhe unë të tem. Se normal, të ka përdhunu daja mami, no kara, ke dalë ti. Snipe, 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 Ja, përrezi, snipe. qit motrën. Kjo është super fitore me rëp shtëpie, 24 fitore në dispozicion, në shumë. Ju beto ca beni këtu për zotin. Hare, byth gjithë. Byth qirë lulishtesh. Do bëni like. Keni mundësi të bëni like, nuk di si mbyllen në këto. Po me dash mu kthy dot o grande kështu mu bë njëri normal kështu. A ksh... A kthehesh dot zemrën? A ka në një ilaç ose a a thua pushtojnë xhindët o mrezët? Mi i dhon, mi i fry me në i ven, mi i fry te hoxha me rëmb shtëpia e kthen në rrugën. Me në i ven për zotin, a ka dorman Nëse pëlqeu video mos harroni bëni like, subscribe dhe shihemi me videon tjetër. Njëri tamam. Share tresh, share tresh.